Ndonë se jemi në kulmin e sezonit turistik, plazhi Durrësit është pothuajse i boshatisur. Tërmeti i fundëntorit është i pranishëm gjatë gjithë vitit bregdetare, me dëmet që kalon pas duke të rrequr vëmendjen e turistëve që këtë vit janë shumë të pak në numër. Të friksuar se nëse flasin për mikrofonin do të mbërrin në dyert të subjektit të tyre inspektorët për të gjopitur, operatorët turistik larg kamerave tregojnë se askush nuk i kanë ndihmuar, megjithëse situata që po kalojnë është e pazakon, ndërsa duhet të përballen edhe me detyrimet. Hotelet e plazhit të zbrazur që mbeten në pritje të pushuesve, ndërsa sipërmarrësit thonë se kjo periudhë nuk mund të krahasohet as me atë të fillim maj të kaluar. Vizitorët nga Kosova duket se janë më të guximshmit. Për mikrofonin e Adrianet, ata shprehen të kënaqur nga shërbimi cilësor dhe kushtet e krijuara, ndërsa nuk janë përballur me rritje të çmimesh. Kosova. Si po ju duket? Mirë shumë. Në raport me një vit më parë ka ndryshime? Në tjetër vendin nga ka në bitin tjetër, në shëngjën një nga ka shumë mirë o ka vatje, edhe këtu mirë shumë në ka përqyk. Një rritur qmimet? Ju, se vjetë ishë ma mirë, vjetë të ka ma shtrajtë. Ju keni ardhur këtu për pushuar? Po. Si po ju duket? Mirë. Nga keni ardhur? Kosova, Perizaj. Në raport me një vit më parë, si është situata? Dëftështë, dëftështë, vitin e kalun shumë mirë. Pun. Po qmimet janë rritur apo janë ullur? Qmimet? Njësaj, njëjtë. Këtë vit ma mirë. Nga vini ju? Nga Kosova. Pse keni zgjedhur të pushoni në Shqipë? Po, të zakonisht, gjitha vit bim këtu. Çfarë ka ndryshe nga periudha e koronavirusit këtë? Asgjë këtu, gjithçka në rregull është me neve. Për mua nuk besoj që ka virus as pak. Nuk besoj. Jo, dhe ka pastërti nivel gjitha edhe në banesë edhe këtu. I që më vjen shumë keq që keni pas pasuja nga tërmeti. Po çmimet si janë? Çmimet njëjta janë, njëjta. Deti si qenë ka maj poster, më vjen shumë ketë gjithë kjo plash që duke shfridzoj njerëzit, pse po friguhen. Po njerë kemi me vdej këtu, ka rotullohet si me ne si pali. Virusi është për ata që nuk mbojnë higjinën personale, nuk mbojnë distanse, nuk mbojnë, kemi ne dezinfektu se gjitha. Si pasoj pandemisë, COVID-19, paralizimi ekonomisë nuk ka kursyer as një sektor. Referuar të dhënave zyrtare, për shkak të vështirësive financiare, në qershor, numri bizneseve që kaluan në status pasiv ishte 70% më i lartë se e njëjta periudhë e një viti më parë.